Mirë një tjetër dorej që e ka ardhur në radhët e partisë demokratike të drejtuar nga Zoti Berisha, Ilir Kron, si kretari dhe gësërri themelimit në Dibër ka dhe në dorheqët të parevukuashme. Me antë të një letre drejtuar Zotit Berisha dhe demokratit të Dibërës, Krosi të regon që e kanë detyruar të marrë këtë vendim. A thotë se një nga ersyet janë konfliktet e brëndshme në partinë demokratike dhe një tjetër ersyet janë akuzat e ngritura për një anë në procesin e primareve të cilat u anulluan në fakt nga partia demokratike dhe pritet të rivotohet sërisht. Në rethana kur ndonjëri njëri për këtyre demokratve apo drejtuese në struktura, i konsideron veprimet dhe qëndrimet e mija si dëmtuese apo e shkatruese të partiz demokratike, duke konstatuar kështu, thyrjen e besimit mes bashkëpuntorës të afert në struktura drejtuese, unë për të mirën e demokratve të dibrës, për të mirën e partiz demokratike të rrithemeluar në funksion të fitorës të mundshme të bashkisë Dibër, si dhe për të bërë, për të mos të bërë dëmtues, pengues, apo dyshues e më katarën dhe i demokratve dhe partiz demokratike, kam zjedhur të doriqem nga dytura e kuretarit të degës Dibër me këta akt të dorheqe të parevokueshme, tekson në ndër të tjera në një reagim të gjatë kuretari i partisë demokratike të drituar nga Zoti Berisha në Dibër, Ilir Krosi.